بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن أملا، وهو العزيز الغفور، إلى آخر آية. صدق الله العظيم. تندروار تبرانيشم بيكس باري نائمن تفاميليا الزيبيري تجيث يوتيو كنين داك كو dhe keni ardh për t'ja dhënë lamtëmirën e fundit rahmetlis, keni nderu familjen, keni nderu rahmetlin, Allahu nderoft, Allahu shpërbleft me t'mirët e ti të pakufishme në këtë botë dhe në botën tjetë. Nuk e kemi ndërmend tregojmë nasihat këtu, vetëm ashtu bashkarit të gjithë na që jemi prezent këtu, e lusim Allahun Gjelleshanu wa Gjelle Gjelaluhu që ta kish mëshiru këtë rahmetlin. Për arsye se Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam një dit u thot sahabe, asë njani prej neve nuk do t'hi në gjennet me punët tona. Njani prej sahabe tha, hatta ente ja Resulallah, a as ju o i dërguar i Allahut, tha as unë. Do thot pa më shiren a Allahut Gjeleshanu wa Gjelle Gjelalu, ne në qovë se do t'ishim edhe melek, nuk do t'ishim në gjennet. Andaj elusim Allahut Gjeleshanu wa Gjelle Gjelalu, që rahmetlin të këtë mëshiru. E lusim Allahun Gjeleshanu wa Gjelle Gjelalu, që rahmetlija me veprat e ti, inshallah, din të jep përgjegje, të jahlehëson përgjegje në sualin e vorit Allahun Gjeleshanu. Për arsije se Aliu radiallahu tha, ma huve sab, wa ma huve asab, qka është erand, dhe qka është ma erand se eranda. Erand, irand është që ki vend ku him, ku do të him të gjithë ne, në barkun e të u. Po është ma e rëndë se ki vend, është mos pregaditja në këtë vend. Inshallah, Allahu Gjeleshanu wa Gjelle Gjelalu, ne mundëson gjithë neve të pregaditimi për këtë vend, e inshallah, rahmetlija ka qeni pregaditit për këtë vend. Inshallah, natën e vorit ja ka bo dritë, vorin e ti ja ka bo bavqe, prej bavqe e gjennetit dhe e gradon me gjennet të Firdaus. E pritmja do tjetë prej nesër,